Shqetësimet e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev në bisedën telefonike me dy komedianët rus për planet për ndarjen e Kosovës kanë zgjuar reagim edhe në Kosovë. Kryeministri Ramush Haradinaj i thotë se askush nuk mund të cenoj integritetin territorial të Kosovës. Të nderuar qytetar të Kosovës, jemi bashkë dhe jemi të fortë. Askush nuk do të na ndaj. Sovranitetin, integritetin dhe paprekshmërinë e Kosovës do të mbrojmë me çdo kusht, ka shkruar shkurt Haradinaj në Facebook. Ndërsa Lëvizja Vetëvendosje ka kërkuar largimin e presidentit Hashim Thaçi. Deputeti Recep Selimi thotë se kjo bisedë dëshmoi më së miri për planet dhe marrëveshjet eventuale me Serbinë, që po vazhdojnë të jenë të fshehta dhe kundër interesit të shqiptarëve të Luginës. Kryeministri Zaev shprehet si informuar mirë me këto plane, që kanë të bëjnë me ndarjen e Kosovës. Madje një gjë të tillë e vërteton edhe vetë deklarata Thaçit e bërë në atë kohë, duke bërë marrëveshje të fshehta, duke i ndruar fjalët, ai po vazhdon të shtyjë përpara një agent tashmë e njohur si agenta e ndikimit të Moskës në rajon dhe për Kosovën. Sipas Selimit, zgjedhjet janë mënyra vetme që të largohet një gjendje e tillë nga vendi. Ju bëjmë si edhe forca politike që të shkojmë sa më shpejt në zgjedhje e të krijojmë kushte që ky president të largohet. Të martën u publikuan disa biseda mes dy komedianëve rus, të paraqitur si zyrtar të Ukrainës dhe NATO-s dhe kryeministrit të Maqedonisë Veriut Zoran Zaev, biseda në të cilat flitet për planin rus për ndarjen e territorit të Kosovës. Prej këtij mashtrimi patiron edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Biseda me të ende nuk është publikuar, por këtë e pati konfirmuar ai nëpërmjet një statusi në Twitter, derisa komedianët rus menjëherë patën reaguar duke treguar se kam biseduar me të. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.